Pyetja më rëndësishme për mendimin tim para se të hyn në shpjegimin e fenomenit është sepse këto momente Rama hap një debat mbi ideologjinë. Pra, të gjitha orientimet, cilat të fakt janë në favor të populizmëve, janë të idesë që ideologjitë për shduken dhe ndarja mes të majtës dhe të djathtës nuk ka kuptim ba. E vërteta është që sa do që ketë i fakt beje mes ndarjes ideologjisë, ideologjia jep kuptim politikës, madje në parlamentin në Angles ka on the left, on the right, edhe mënyra se si ulën. Këto momente, besoj që Rama ka hapur të lloj debati edhe në këndvështrimin elektoral, sepse Rama tashmë në mandatin e tij të tretë, po kërkon të paraqitet si burr shteti mbi palët, dhe misioni i tij është misioni kombëtar, pra nuk është çështje politike. Dhe prashu është munduar që të përfshirë vetë vetën, historinë e tij personale tek historia e partisë demokratike. Tani ka një vërtet madhe në këtë drejtim që ne duhet të flasim për te kori që e përdojnë në Itali. Ka lider që kryen kauza, ka lider që lindin nga kauza. Sali Berisha është i lider që ka lindur nga kauzat dhe nga ngjarjet. Nuk ka krijuar asnjëherë ngjarje në historinë e tij. Pra, Sali Berisha ishte në momentin e duhur, në vendin e duhur, kur fryma e vendit ishte për liri demokracie dhe kjo bëri që i vetmi vend në Europë dhe në demokracitë perëndimore, një parti të djathtë ta ketë emrin Parti Demokratike. S'ka asnjë vend tjetër të botës përveç në Shqipëri. Sepse lidhi me nevojën fatkeqësore të shqiptarëve për demokraci. Pra, Berisha jo vodi kauzën. Tani kush ishte problemi i Berishës dhe ata që kanë përgjithësi po një lloj sa Berisha. Këta e kthyen nga një parti populiste e cila u vodi kauzat shqiptarëve në 92-shin, e ktheu në një parti e cila kishte objektiv vetëm mbajtjen ose marrjen e pushtetit. Dhe kjo bëri që Partia Demokratike mos kishte asnjë lloj problemi për ta zhvilluar ideologjinë e djathtë. Pra, sot Partia Demokratike është e vetja parti në Europë që konsiderohet e djathtë dhe nuk ka zhvilluar një filozofi të djathtë. Pra, si mund të jetë një parti e djathtë që nuk ka mentor të djathtës. Pra, të gjithë ata që kanë qenë sot e Partia Demokratike dhe vazhdojnë të jetë, kanë pasur vetëm një qëllim, marrjen dhe mbajtjen e pushtetit dhe fund pushteti është kryer bumerang, duke justifikuar komunizmin me të njëjtën klauzolë, me të njëjtin stil që kishte komunizmi, që ne ishim i vetmi vend në Europën juglindore që deri në 91-shin kishim firma që dedikoheshin fashizmit. Sepse nuk krijuan një alternativë të re. Dhe ne, Berisha na ka mashtruar me narracionin si antikomunist dhe na e ka marrë shumicën e shqiptarëve votën deri në 2013 me këtë lloj narracioni. Pra, ai krye narracionin e antikomunizmit, që në fakt ishte një narracion për qëllime vetjake, pragmatiste, politike për mbajtjen e pushtetit ose rrëmbimin e pushtetit. Kjo është e vërteta, pra Partia Demokratike mbeti një parti populiste, e cila në realitet nuk kishte asnjë lloj ideologjie, por kishte vetëm një qëllim, e cila në vetvete po i kthehet shkatrusja përfundimtare e saj, pra mbarje pushtetit me çdo kusht dhe kthimi në një establishment që ka finalitet vetëm pushtetit. Pra kjo është ajo që duhet themi në Shqipëri. Pastaj për të hyrë i debateve me shpiun, me pas shpiun të ngjajnë si filmat e Partisë Komuniste, që duhet të gjetë diversante dhe ku nuk ekziston. Po, një sekond, jam dakord me ty, sepse ti ndoshta se ti ri, je shumë i ri se ne, po ne që kemi jetu këtu dhe të toti pse ne kemi jetu pak ndryshe, po që unë do pysa një historian për këtë punë. Pra, do të bëdo një sekund. Jo, se ta preke një temë shumë interesante, pikrisht atë të përfshirje së shërbimeve sekrete komuniste në një vit të rëndësishëm si që vitin 1990. Prandaj do e se nuk kemi shumë kohë, do të flasim prapo. Po, edhe përse përket faktit të disidencës, Rama e ka hapur në Amerikë, sepse Amerika ishte qendra e disidencës së regjimit komunist. Nuk është e vërtet që s'kishte disident, por në Shqipëri e ndalon të ligjit, dënoheshe me ligjë, dhe vetja disidencë ishte Isa Dreu, ishte Varren Buraktari që e di shumë mirë Ipseni, ishte Azinela që i cili është një shkrimtar që është vrarë për shkak të qëndrimeve të tij. Dhe askush sot nuk e përmend dhe nuk e ndërron. Pra nuk është se s'kishte disident, por nuk mund të kishte vizje politike. Po, Demalia.